prekët pak më parë thatë që do të jetë aeroporti i dytë më i madh i vendit. Një kemi e dim se sa mund të jetë kapaciteti apo është pjesë e negociatave? Pjesë çdo gjë tani fillon edhe detajohet. Natyrisht që janë të gjithë elementë të cilët do të përcaktojnë pastaj termat fundor të asaj kontrate. Kështu që ajo që dim deri tani është që pista e tij do të jetë shumë e madhe sesa pista e Rinës. Atëherë bie të jetë më i madhi në vend, qofse ka këtë kapacitet. Unë kështu mendoj që do të jetë më i madhi në vend. Dhe besoj që natyrisht do duhet kohë që të kapërcej numrin e udhëtarëve që lëvizin sot në aeroport i Rinasit, por natyrisht do të marrë një pjesë konsiderueshme të këtij fluksi udhëtarësh. Dhe për shkak të konektivitetit që do të vendosë ky aeroport, u tha edhe sot gjatë seancës në komision, unë mendoj që do të marrë një fluks turistësh që do të jetë krejt ndryshëm nga fluksi udhëtarëve që sot përdorin në aeroportin e Rinasit. Ju e dini shumë mirë që është folur për disa vende. Pse u zgjodh Vlora? Keni një Flora për shkak të pikës turistike se është folur për Saranë, është folur për Gjirokastrën, për Fierin. Po pas një lloj diskutimi që edhe ekonomia që buron nga turizmi është një element shumë i rëndësishëm për Florën. Por në anë tjetër mund t'ju them edhe që Vlora mund të jetë në qendër të një rajoni shumë zhvilluar ose një rajoni me ekonomi që mund të jetë ekonomia e dytë pas Tiranës, që është rajoni Fier Berat Vlorë. Lushnja e brenda pas një diskutimi. Kështu që unë mendoj që edhe nga kjo pikpamje Vlora është zona e duhur ku duhet ndërtohet ky aeroport, ndërkohë që synimi i qoftë i qeverisë, qoftë edhe i konsorciumit paraqitur edhe në raportin në raportin e fizibilitetit të tij, natyrisht është që të kthejë aeroportin edhe në qendër tranziti për udhëtime të tjera drejt Europës apo edhe në krahun tjetër drejt Azisë.